Universiteti Beder ka më shumë se 10 vjet që është krijuar. Tradicionalisht ai ka qenë fokusuar në Fakultetin e Shkencave Sociale dhe Humane, por prej disa vitesh ai ka hapur edhe fakultetin tjetër që është I Teknologjisë dhe Biznesit, ku pjesë e rëndësishme e tij dhe një nga departamentet kryesore të Departamentit të Shkencave Kompjuterike, kemi arritur të krijojmë 4 programe dhe në këto 4 programe mund ta gjejmë vendin të gjithë studentët ose më mirë të maturantët që dëshirojnë që të mbyllin një cikël studimesh në shkenca kompjuterike. Për shembull, ata mund të fillojnë me programimin web, që është programim 2-vjeçar, që është një program praktik dhe shumë I kërkuar, dhe pastaj studentët tjerë mund ta gjejnë veten në programet bachelor. Ne kemi 2 programe në departament, që janë programi shkencave kompjuterike dhe programi teknologjisë informacionit dhe komunikimit. Dhe pastaj ata do të kryejnë programin master, natyrisht duke kompletuar komplet si program. Ai që është e rëndësishme tek ne është që ne kemi krijuar të gjitha mundësit teknike, jemi këtu në një prej laboratorëve shumë fuqishëm, të cilët mbështesin të gjitha kurset që ofrohen në këtë lloj programesh që unë përmenda pak më sipër. Numri I studentëve nga vit në vit po vjen gjithmonë në rritje, kërkesat janë shumë të mëdha. Ajo që është e vlefshme për këto lloj programesh dhe për eficiencën e këtyre programeve është bashkëpunimi me tregun e punës. Ne që në vitin e tretë kemi filluar të krijojmë traditën e job fair, domethënë kompanitë vijnë këtu, intervistojnë studentët dhe janë ata përzgjedhë studentët më të mirë. Dhe ndoshta ne themi me krenari për shembull që vitin e kaluar ne pothuajse 90% e studentëve që mbaruan vitin e tretë tashti janë ose në programin master ose janë në tregun e punës kërkuar nga kompanitë